Mirë mbrëma, mirë mbrëma shikues të televizionit Duka Gjini, mirë se erdhët edhe sonte me emisionin Pak Pa Thën Natën e Mirë. Ashtu si që dini, emisioni jonë ka për qëllim që t'ju argëtoj, relaksoj sigurisht pas një ditë të lëshme që ju keni patur. Që ta përfundoni edhe ditën sa më mirë, për atë arsye është edhe emisioni Pak Pa Thën Natën e Mirë. Sonte në pjesën e partë, emisionit ton e kemi një këngëtar i cili ka fituar sigurisht edhe zemrat e publikut, me mënyrën e këndimit të ti. E që sonte, si rallë herë, do të flasim shumë qka me të. Me neve sonte, do t'jenë Loni Haklaj dhe kitaristi Gita. Dërsa në pjesën e dytë në rubrikën Kushkë, sonte kemi një qiftë shumë të dashur për gjithë ata që i njohen. Por që paraqitjet të tyre së bashku nuk janë shumë të shpeshta në mediume. Me neve sonte, do t'jenë Faton dhe Zana Isufi. Dërsa tani është koha edhe për mysafirt e parë për sonte, Loni Haklaj dhe kitaristi Gita. Mirë se na erdhët. Mirë se u gjetëm. Loni, përshëndetje, si je? Përshëndetje, mirë, faleminderit. Mirë se ke ardhë, si je, a i mirë, Gita, si je? Mirë, si je. Ratoni, ju lutna që e këtu. Së më shpe. Si keni qenë, me energji mirë, me shëndet mirë? Mirë ka dojë zote. Mirë ka dojë zote. A ishte të denu diska policia të ardhë televizionit Duka Gjini? Po, mu kërë thashtë që të gjenë të cana, bërën shime, ta posh hajrën. A një shumë e qudesh me kjo lanë, se mu nuk po më falje në kopet mundi, kështu që... Nashtaj, jem bërë dëto, një dhëmë dhe te dhe... Kanë diku. Kërkoj falje. Mirë, si përshka në puna, Lone, apo lodhësha? Mirë, jo, më lodhë, jo. Si me ahengjet, me mbrëmjet, me... Po mirë është të shkua këte avion, më lodhë djallëri, iso kom fillu, ta më në puna më lodhë tash. Okej. Energy full. Energy full, dhe me thënë, pa undoll asë edhe një herë. Po, si është një dit e Lonit, kur nuk ka angazhime, po më interesan? Po dit dalë, fitness, më në unë ka pak, edhe qështo. Do me thonë të inajt vetit gati, në një farë mënyre. Po duhet, a mos kam nëj pun tjetër për vesë muzikës për momentin. Jam i fokusu në vesë muzikë. Oke, gjitën me vete, me kitarë? Gjitën gjithë. Gjitën gjithë, do me thonë shëshru si ytë. Po. Po, a ndani edhe shumicën e kohës gjatë ditës zbashku? Jo, edhe shumë, se unë jam kapeja ma shumë kënë Frizajë. Do me thonë dy destinacione... Të ndryshme. Pak larg, në takon shpesh. Po, Prishtina, po. Okej, do me thënë, ajo pika kryesore, do me thënë, është Prishtina që juve dyve ju bashkan mirë. E thamë edhe ma herët që ndoshta nuk ka shumë kohë që ke fillu muzikën, që ke njësë. Po, realisht, po më interesonë si ka qenë, qaj fillimi për ty? Për më kopë, që thojnë të na. Fillimi pak i fështirë, si zdo punë, po kom punu shumë, se dhe mësë në kohën e pandemis, kër krejtje në kohën mbyllë, kom u shtru shumë, se deshe se mësë pandemis, kanë mësel rrugët, si në dasë mësë. Edhe, dhe më thonë, nuk o që që ditë në suksesit, se kom punu për këtë punë, dhe nuk së mdohet interesantë. Okej, mirë. Po, sa ke pas në të shtalon përkraje për njerëzve? Përkraje, po, se po përkraje në ty, nësë nuk isha këto, përkraje s'ka munguas njerë. Oke, po për kujtë, realisht ke pas përkraje? Po mësë pari familja, për artistave, zdi sa me të thonë, po, kom pas, po di me emra mi cek, po kom pas ju nëj përkraje të madhe, kështu, po... Diçka pile. Val, në i fjallë e mirë. Në i fjallë e mirë. Po, me në i postë kështu me të përkrajnë për rjetët sociale? Pa i po, ka ndohë dhe dhe ashtu. Së pëm kujtohet kush, po. Okej, mirë. Atë ka kërku dikush para për të bashkëpunuar me ty? Sashtë që i kom ly bashkëpunim dhe i tash, po mundet me ndohë dhe dhe jo. Mënët me... Po, ndodhë, ka shumë rase se ka ndodhë. Po, Gita... Jo të unë, po... Gita ka pasë këso rase, shdo me thonë, kur të kanë kërku, ndo shta para për me bashkëpunu?
Masi që jam veç gitarist, mua edhe nuk më konvenon shumë bashkëpunimi, se zakonisht unë i vy dikujt, lonit e ati, ati. Zakonisht më thirin, okay. Më del ftyra, emri gjithkon pa... Okay. Po jo që nuk jam ashtu shumë i performancave live, punoj më shumë në për studio. Po. Tash, me lonin si pun, për shkak që kam shok edhe disa shokve, shoqeve, nuk jam noli kështu performancën live, për shkojnë apër qaf. Okay. Për nuk jam i fokusu më shumë ka studiot, su më konvenon me bo shumë ftyr, emri më shumë, kam ka përnë dojnë. Emri më shumë, sigurisht. Gita, po, ti a ke pas realisht për krahje prej artistave ose njerëzve që janë përfshirë në estradën tonë? Fatmirësisht po. Po ne në përstudio fillimisht shumë moti, po. Me dy tonë në kumnis, përkrojja ti, plus i në atë ferizojt e dytë. Ka po shumë përkrojja dhe edhe në aspektin financiarë, në dhe më thonë kurse më pagu korë, më ka pagu shumë mirë. Okay. Ta ne këm punu një dy vjetë me pintat, këm punu tash punu me butrin të mirin pak ma shumë. Ka përkrojja për ty në të vazhdim shumë, e shohin potencial edhe e bojnë të vetën. Për dalim prej Leonit, te ke pas këtë përkrahje prej këtyre njerëzve që po i cek. Të muzikës moderne, po përshkak që gitarist, unë këm fillu me sikur Leoni, sikur gjithdo kosh në atrit me video në për rjetë sociale, edhe këm ronë kontakt rastësish me ta, tu ju bo këvera kanë të tyne, këm ronë kontakt me ta, mas i në taku ju këm pëlqy, me siguri ju këm pëlqy, atë nësi gitarist, po. Kam po potenciale me sigurisht kam vazhdu. Po po më të rësën, Gita, me cilin ka qenë është ta ma e vështirë për me punu, ose cili ka qenë ma kërkus? Halo, vazhdojnë me qenë, butrin ti ma kërkusi prej kualitetit. Ma ashtu vish me detoje, punon ka 6 orë, 8 orë në studio, slovët, snollet, kur vazhdimisht aktiv. Dikush e ka pak ma qetë punën, 15 minuta punë produktive, pjesën tjetër qëllë, dikush e ka në stop varet edhe qysh mësohën me punë. Po ma kërkusi për ka kualitet, jo ka kualiteti, po detoje dhe është butrinë. Detoje, të ta istu, me thonë. Êshtë pak ma eronë, po unë për veti kaloj shumë mirë me to, jenë amësu me atë valjen e punës ti. Mirë, do me thonë, është edhe kjo që Leoni e ceki ma herët që puna ndoshta intenzive, vjen edhe dërite kësë suksesi, apo jo Leon? Apo vjen suksesi, mas punës zethë. Definitivisht. Leon, po më të rësonë me cilin prej artistave nështa nuk kështë bashkëpunu asë një herë, se po përësoj që ka dhe prej atyre që nuk i pëlqenë, ose dhe nuk... Jo, janë të mirë krej gjithë kështë në atë formën e vetë. Po, se ko me nuk dhe shumë. Nuk e ke me ndu. A mu ka shumë artistat mirë. Okej, Gita? Me Drekin, s'kishe bashkëpunu. U dhua. E, ty shë e këtë pjesë shumë. Gita, po ti për shambull, a ka në artist që e ke pa edhe thjesht... Shtu specifikisht njëve dhe nuk në atakon si kolegë në midveti me përmen emra, po une... Së përdojnë me prish fund me asë kënë, si vjen ke marrë pune. Une kam qef mësë me bastardushë muziken. A me ato pisi me personat specifik që i bastardojnë dhe nuk kanë limit në pasane, nuk kisha bashkëpunu, nuk kisha... A mos përdojnë me nga cikë, du me thonë ose me nga përmenjst cilëtionata që po bastardojnë. Nashta haloj ju, se edhe pak përshkoj njerës të vedisu, kanë me dole ashtu kështu vetë, ta një muj pak ma shlirë me folë emrat sa këtu. Okej, mirë. Unë kisha pas dëshirë që tash me ndëgju një kongë prej Leonit, kështu që ju s'gjellin cilën kongë, s'po ja imponoj ju në juve. Te kaloj e ulësinit. Te kaloj e ulësinit? Po më duke që që atë kongë isha të e këndu pak ma herët, para se me të ulësinit. Si dhe që tjetë, gitarën e kemi, Leoni, vesh mund është me njësë. Okej, falem dhejtë. Te kaloj e ulësinit, të takovat parën her, prej dashnis dhe malënzimit, të kërkova dhe njëher, dhe njëher. Sa shumë vite kanë kaluar, s'kam të drejta s'ti kujtoj, oh, kjo zemërë në nduar, asë njëherë s'te haron, s'te haron. E valet për qafojnë kalon, si kur mua ti dikur, prej ditës se undam, që ti nuk gjeta kur. Si kur dhe ti vale val, jeta ime s'ka qeci, zemrën ti me ta ka me fal, pëse na dënove zot, ishim të ri. Wow, perfekt, bravo. Shumë, shumë, shumë pëlqaj.
Gitar, përmene bastardimin muzikë, se kom njetin me të shu saj përket qësaj pjese. Pa përmendur emra, po më intereson me ditë ku e she bastardimin në muzikën tonë, do me thoshtë. Është shumë temë eronë dhe delikate. Unë nuk jam për aty në shumë në esen kategorikisht anti, diçka, apo kupton. Po vetë e ndjenë një njëri që bën muzikë, kur është të e kalu limitin. Për shambull, kom bo muzikë ndorësma, ma herët shumë. Edhe mo, kom thonë pe atëherë kur njësë bëjë muzikë ndorësma. Në ashtë ta me më thyrë, lunin e herë shkoj për qifi, së është djollë me karakter. Po në zhondrin e ndorësma, ko njësë pak që nuk e, do me thonë, lëshohën, për por janë gjendit gjithë shka me bo. Kur mu ka bo kërkesa mu me morë jo me kobëll, po me ase wireless, për me dollin skin mu ullin në goj me amorë bakshishin, pi bjen, katastrofë, për mu është bastardim, nuk ka mo esenës muzika, po. Fatë mirësisht, këm kry shkollë të muzikës, një 7-8 vjetë, sa për me po bele originën që shka njësë muzika, so high class, është klasë e nëllët. Mendoj që qashtu du të më respektu, dikush që është talent që ka punu shumë që bëllet Leonid, del me super krenaria e ki po që ndërimin e Leonid në përgjësi, se shumë ka punu dhe si anin për me po sukses. E ka atë vetë besimin tjerë se e dim punën e vetë, ti ki morë me më ndëgju, po, kur ti bënë di shkatë bukur njerës në ndëgjojnë farë do forme që i afrojnë atak, ti për me ndëgju. Kom bo muzike dhe në rrugë në shesh, më ka ro, kam qef me eksperimentu në gjithë mënyrë, njerës afrohen, ata që e dënë që shkatë po bënë, afrohet edhe të ndëgjohet. Do të kanë ofru gita edhe ty njerëzit në shesh që ti ke bo muzikë, do me thonë me gitarë ke qenë. Me gitarë me në këngëtarë kështu për në i bëmirësinë, i sen ma herë të më karo. Me një farë mënyre e vërtetën që njerëz të ngojnë sen e një mirë, ose në për rrjetet sociale. Kanë vesh, do me thonë për me muzikë. Dikuj ti hecin shumë video, ose në i loj video hec ma shumë në një ma pak. Njerëz afrohen edhe ngojnë edhe bojnë shërë dhe për qef që kanë të bënë shumë support dikush, ati farë ndjeni mirës, ku aje ka pëlqyë edhe përbënë, jo që te ke bo ose ke shku te ke lutë ato për me të nëngu. Që aty dykon lindë bastardimi, ka në shumë forma fizike edhe subjektive, pësi që i ke për me spjegu, o shumë te me thellës, besi që është emisioni asë i lojë. Definitivisht. Po me një fjallë po thua që nuk duhet ketë kompromise sa i përket muzikës. Mendoj që jo, heqë. E sidomos në aspektin financiarë në këtë rastë. Aspektin financiar shqyrë zotit nuk janë të keqë në përgjësi muzikon të atë, gjdo kështë e gjonë vetë në mënyrën e vetë, po nuk është gjithë shkate financat, në me thonë, për që ata dhe dohet shorpi për i shqyrit, ka këngëtor shumë kualitet, ka si pak me të lëtë, edhe në qmime në gjithë shka. Po veç, kur po jemi të këta këngëtor të lënë, do me thonë, të edhe ty po du me të përfshi, se s'po du me folë kështu adin, po përfshiu gjithësëse. Kemi këngëtor që i shojë me qmime marramense që performojmë në përndeja ndryshme, ose diskoteka ose dasma. Po nonën tjetër, jënë këngëtar që nuk e ndojnë live. Ta është qka, qysh, pse, tek? Po, e kështo, ka ndrua dhe muzika. Qysh po i ndëgjojnë, do me thonë ata njerës që shkojnë paguinë edhe shuma. Të ndryshme që t'jem pjesë, do me thonë e asaj ndeje. Ka ndru pak edhe muzika si ki kongë që punuat në studio, edhe live nështë ta nuk mundet me dollë qështo. Ja, jo ka dhejës prej studios, nuk t'inglën njejt. E ki kongë që nështë ta duhet me lëshu, po se kisha preferu edhe shumë playback. Ndo këtë dësër si haram për marë paret, pak në live, nuk. Okej. Po, cilja është nështëta kërkesa maj që deshme që e ke pas në përdasma? Se po besoj që ki shumë eksperienca ndryshme në përdasma atë ndryshme edhe... Po, ka shumë roste. Nga njerë në adim me qenë kërkus kështu me idea të gjundishme. Tash nuk ka dhe shumë që se musafirë, së është që të përzihin shumë si maherët, për shembul. Jenë vetë disu shumë, po në shkoja të për mjë ubo që e finë aty në dhe ka, për shembul që më kanë lypë në i kongë, se kom ditë kongën, edhe i kom thonë takna i pak ma vonë, veç e kom ngu, jëm i një tube e kom lypë, e kom ngu teksin dhe në ashtë ta mas 5 minuta, ja kom kënu. Do me thonë, në asti moment nuk i ke thonë që une nuk i di këtë kongë, bravo. Me më zonë në gorsë s'kom sef, në ashtë ta na i herë rola mu e bëjë të po mundër. Interesante kjo. Po ndo një rast, ndoshta që kështë dash me ndohë edhe me publikon, që t'ka ndodhë ty në një dasëm, a hengë, apo edhe ndo një ndajtë? Spo di që ka me cekë. Diska që sharake, për shambull, diska të lezeshme që ka mujtë me... Edhe sikleshme, që e keni vetën siklet. Siklet. Spo di që ka me cekë.
të fol Gita, diçka mos më kujtohet. Jo, mos tani, po edhe Gitës po besoj që ka pas raste tilla sepse raste po asit voglat se po kujton ai rast interesant për me treguar, disa të vogla ndodhin të shpeshherë gjithçka. Ani rast të kom pas në Zakovë dhe e bona atë pjesën ka fundi i ndova çikat edhe djemt. Edhe i shkuun... Si lojnë andorësën, rëkutë andorësën. Okay. I shkuun një 10 vjetë një unë, i pak në mosh. Mm-hmm. Edhe unë e kesh, ke koha më nejtë ka qika të në. Po. A i pak fanatek i shkuun. Edhe po vjen dhe hajde tha ka djendë. Ta shu kry, ta shu i edhe nej. Do me thonë momenti po, si kleshëm që... Po. Pak, po s'ka kësirat, s'është po rallë. Okej, okay. Gita, diçka që ndoshta të kanë dodhë, jeni në sikletë për momentin, edhe s'ke ditë që me reagu? Unë nuk të regova që me performonca live nuk jam atë shumë. Më karo dy herë me performon club me Butrintin. Rastësisht ka dosh me provuaj diçka. Edhe një nën herë më ka nol Gitorian Skin. Do më për mu ishke para më në farëndinje me dollë aty të performon club 2000 veta. A ishte hera parë? Do më thonë? Hera dytë. Hera, hera parë. Mirë ka funksionu e këna okay. Këmë dy kongës edhe a i ka vazhdu me... Dhe, e që ka punë në ato momente? Kur që dhe është Monique pak palidhe me dollë, kështë së përbën kodola me dollë pishkine, sa dhe s'ki... Na e kem zakonisht e kënoj mora fjallë. Për në allet sinë. Po se e kënojnë ketë publikë. Po se ketë publikë është në komë edhe mora fjallë. Po, po që atë e dinë krejtë. Po, a ndodhin shumë shpesh raste tila, du me thonë, ose nuk bëna jo, ose një kabull, diçka... Me gitarist, a zakonisht, teknikisht kam problem shumë. Teli, ndofar bateriat, vogla, gjdo herë paharru diçka së është e mundur. Mu së shumë gjodë, ndodhë që shpesh, për shkak që jam i pajist në kërë ketë edhe rezerva, se vazhdimisht në levizje vishë kur t'pirë dikush në studio. A i në studio është pak ma nëryshe puna, nëse e nëzojmë një kongë të rejë ose diçka një punë, për 15 minuta, 20 është e puna shumë, që të vynë më kanë aty. Nëse si e, do me thonë e ke hup. E hupi. I hup, desa ta gjonë t'i koblën baterin me shku me ble, hupa i tripi. Shkojmo, feks, feks. Mirë, po, qka këshit pas në shta dëshirë me ndru në estradën tonë? Në përgjësi? Senet janë të ndru vetë, si që unë e mendoj, më falë lënë, se në shta këtë me nëmë e sen. Menoj që janë të ndru vetë që ashtu që shdo të. Njerës po vedisohen, të performancat live ku ke marrë të playback. Nëse fillojnë këtat muzikës tonë moderne në kloba me bo performanca interesant me valtor me live, njo, dy, publiku vetë, ku me thonë, të kjo për shkrejt, pe paguj se që për par show për më bënë, kjo tjetër vishë për delë për bënë gjithë ose vardët për i rostit. Tu shku të përmirësu vetë, ose të bo zi e ma zi, të me thonë, unë po menej që kam u përmirësu, si pas generatat treja e kam motrën e re në muzik, është violiniste edhe kënon, O shumë e rejnë i herë, po përmënoj generata vetëm ka romi po që shu shtrojnë, që ka bojnë, që ka flosin. Mm-hmm. Pak ma mirë se mesi generatës, ose para njëve, unë jam vitit 99. Po. E na 99 e ma dhe vjetërri në tjetë nërështë e këna po sistemin edhe të shkollimit edhe gjithka. Sigurisht. Tani, pa të shku një ku të bo shumë keqë, tash po mënoj unë e që është të bo mirë. Edhe mi mojtë pak më konë optimis, mi mojtë shpresat për mirë. Si për muzik, si për... Mm-hmm. Për disi qëto farë pagesat pa lidhje që jopëmi, si popull. Zioni. Po në mënoj që në zdo punë pa pas talent edhe prirje nuk zdel mirë. Mm-hmm. Po pas ma pak muzika, së është diska se ngohet për sejfë. Edhe unë e kështu thëmë haptës, talentat edhe kush e mëritan, kom sejfë mi pa sa më nërë. Mm-hmm. Po kush së është për këtë zanat, nuk... Se adin mundet mi a zonë vendin dikuj se ka shumë talent. Edhe është kështu gjuna se, o më katë, definitivisht. Kur si e për atë punë, për në diska tjetër. Po, Lonej, po më intereson edhe a i ke rritë dhe ti qmimet si gjithë tjerët, të më thonë, me shku me kënu në përdasma? Po, i kam qmimet, besaj se janë role, se unë shkaj komplet me grupin, ta është dikush me nënë se i merë krejtë kongëtari. Po, a mua ato janë... Në fakt ato ndohën edhe i merë gjithë. Normal që ndohën, Po në kështu me fillim, nuk kom fillu edhe me smim shumë tëllët, mm-hmm. se tani e ki problem pak. E kom fillu me smim të mirë edhe në bazë të kërkes, atër mm-hmm. mund është ka pak me lujtë. Në cilat vende e mas shumë t'i prezent, do me thonë, në dasma, që t'thirin realisht? Në për Kosovë jam gjithë ka, më thirin edhe ka Macedonia, mm-hmm. i falenderoj shumë. A ke po, qenë atje? Okay. Po, edhe atje marrë dasma, mu në sezonë, po është pak ma e lodhshme se diri po këthej është të një këto. E në Kosovë
e kryen një ora maksimum dhe i në shpi. Po, me sa kam dëgju dhe sa kam pas, do me thonë edhe mysafer që kanë tregu që në vazhdonin e veriu, do me thonë, bakshishet janë më të mdoja që merën. Varet... A është e vërtet kjo? Po, ka bakshish, po varet edhe kuqëllën në sfar familje. Okay. Po, zakonisht po, edhe ka anë dugazinit, ka dësani, që jam i asaj pjesë edhe vetë. Po. A mua të në sofrë ka pak sartë, në shqiptartë. Deri në sa ka shku qmimi i bakshishit për Lonin, po më interesan. Në një naci, po. Po di... A më dzoni me të regu? Po s'po di sa më thonë, në është 4-5. Ndo është 4-5. Që të diku? Se ka marrë krej dhe. 4-5 euro. A është të regu drejt gjitë, a... Po, po, të është di shka. Pak shako, pak shako. Edhe pse nuk jam shumë që shkoj mas bakshishit, po kur dënë dikush me ti, e pa tërë s'kiska. Kur zdanë dikush ti këta natën kënodhës, po sështë që bëj mas bakshishit. Shkoj për qiftin atë, edhe unë jam përsa të punë. Atë ka ndodhë dhe raste kur në moment fundit është anullu dasma cilën do me thune e keni prononëtu ma herët, e keni lën me datë me krejtë, edhe në fund ju... Ka ona jeme asë njëherë, po... Ka dasmurë të ndodhë me dështu. Cilat kanë qenë arsyet, atë ti kanë tregu? Raz të vdekje, mund ndodhë qiftja, diska që është normal, a mund ndodhë gjitha vetëme, pos me dështu në i ndosë. Këtu dështimet a kanë fillu më bua ma shpesht ako të fundit? Jo, të one maksimum 2 në sezon mundën me dështu. Po shpresoj mësë me pas asë një anullë mësë dështimi fillë, sepse me të vërtit është për të ardhur keqë edhe... Qashtu është. Edhe është më katë mirë. Apo më ka ndonë edhe një kongë? Për mua dhe për publikën. Okej. Ju prape zxedhjës, po ju përzine. E ku e bënë? I të kujt janë në ale, që kërësa si në të në cokake. E mos ke dalë me mprite dera, në naj me plake. E mos ke dalë me mprite dera, në naj me plake. E mos me pritë mua të dera, moje mira nane. Se për mu nuk sel pra në vera, me kanë shtin hapsane. Jo për mu nuk sel pra në vera, me kanë shtin hapsane. Erd pra në vera, erd pra në vera, kanë ges me janise. Nuk jam arin trimit jetën, plaget e lirise. Jos jam arin trimit jetën, plaget e lirise. Falem dhe shumë. E bukër, shumë e bukër. Para apo famë, Lën? Famë të një vinë përët. Famë të një vinë përët? Pa, pa, pa. Okej, Gita? Shkoj një trajt që më besoj. Po fulli momentalisht, së është që kam qatë shumë pore, pese që porët më këshim bëjt. Porët më këshim bëjt, ta një famë është pak din edhe mu montu, mu inskenu. Feks. Investime sa në. Po besoj që me investu është sa në më i mirë për moshën tonë, si dhe mos. Pa, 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 investim nuk spanë. E për Lonin që është fëtyrë publike, pak më në që premje, është të këtivin fama, ta një asjel këtë porët e mundshme, për në i bota një prap një trajshme. Feks. Falës apo hakmarës, Lon? Varët s'ka është puna, mu falës. Okej, e në rrë, ndo një rrasë që je hakmarës? Por jenë ato rrasë, ose cilët jenë ato rrasë? Ka në rrasë, po zakonisht në artistat në jem ma të butë. Ma të butë? Ma të setë. Okej, për publiku në kështu? Po, duhet edhe njetë për dheqme, se të një duhet më bëhë që ashtu. Okej. Po, vërë dhe që është puna. Mirë, Gita? Anoj, edhe unë ka falës. Falës, me falë, do me thonë. Pa
pak para se më hakmor. Janë rose trolla që asnjë njeri s'ka që si vjen ndjenja hakmorrjes, po na anojmë si falës normal. Besoj që edhe zorës me të bëhë dikush qatë shumë diçka për më hakmor, vore që fa njëri. Po. Na me muzikë, fort nuk i prishmi punë njerëzve. Të jaknojmë një kojmë, kongë, i kojmë. Po edhe lufta realisht në estradë është kogja ashpër nga një herë. Do me thonë i te kalon do shta edhe gjdo limet. Loni thejke që me punë e kalon, se ko rose që din njerës me që përdhute me qëtime hakmorje në atë aspekt. Po me punë e kalon edhe prapa jo krenaria të rënë përshka punës tone. Do me thonë që gjithmonë kisë përsa së pasaj. Po, më të kur dënë publiku që ajo është arma kryesore. Ska lidhat për krajin, për shembul kolekt. Publiku kur dënë, i në regull. Publiku është ajo pika, do me thonë, e fundit ose pika kryesore. Kur zdojnë ata mundën me të përkra ty krejta bëden, po publik nuk, s'ki ku me shku. Lone, Gita, shumë falimderit që keni qënë pjesë e pak patë natën e mirë. Ta shune nuk pëjdi, apo dëni me përfundu emisionin me një kongë për gjithë shikusit, apo a e përfundoj me një kongë? Për përfundoj me një kongë. Mas mirë, të kështu që falimderit shumë, shumë sukses, Lone, sukses e më së ndalë që në asë një herë. Shumë falimderit gjithashtë. Sa ma shumë dozë, ma e hengje. Në duhet. Shumë falimderit edhe ju, sukses e ashtu. Falimderit për ftesë. Falimderit. Shikues të ndëruar, para se ta përmbylli me kongë, ne do të vazhdojmë me marketing që të kthejemi me njëherë me pjesën e dytë të emisionit tonë me rubrikën Kushka. E para se, para se, unë të vi, largoni të shatesaj, mos leni fotografi, mos të kujtoj, atë grupla të faj. E kur të dela jo prej shpis, largoni gjitha gjanat, mos leni as një kujtim, kalja një krejt fustanat, dhe halalin kur kërkon, mos ja falni, mos ja falni, veç fëmit kur përqafojn, mos ja ndalni, mos ja ndalni. E kur të dela jo prej shpis, largoni gjitha gjanat, mos leni as një kujtim, kalja një krejt fustanat, dhe halalin kur kërkon, mos ja falni, mos ja falni, veç fëmit kur përqafojn, mos ja ndalni, mos ja ndalni.